Për mua kjo është një bisedë e turpshme dhe është akoma më e turpshme që kjo bisedë nis nga inate personale që kanë djemt aty me njëri tjetrin, sepse janë imtësira përballë kësaj historie kaq të ndjeshme që është, sepse kanë përfshirë dy popuj. Ne shuqiu që na u shkurtua rruga që vim dhe ndajmë njëri tjetrin, Milaimi punon në Tiranë, unë vi këtu dhe jemi realisht një popull, kemi kaq kohë që lobojmë për këtë gjë. Është shumë e shëmtuar kjo bisedë dhe nuk më pëlqen fare, nuk më pëlqen fare as Rezarti dhe as Mevlani që thotë ju pas keni një urrejtje kaq të madhe për neve. Domethënë ai merr përsipër të përfshijë popujt. Nuk mund të përfshi popujt. Me Vlani është me Vlani, ai mund të thotë ti pas ke një inat për kundrejt meje, po nuk mund të çohet me Vlani dhe të përfaqësoj gjithë popullin e Shqipërisë dhe të Kosovës. Kjo është anormale.